الموت. قرب نور تجنيتي تفرفندوين الجنيت إبا نور تجهنمي تفرفندوين الجهنم. الله تبارك وتعالى دوتي ثريد بنور تجنيتي دوتي ضد يا أهل الجنة إن ربكم يستزيركم فهيا إلى زيارتي. أو يبنور تجنيتي الله كفر يوشي تفزيتوني أنداي تشوهني دشكوني فزيتويني الله عز وجل. إذا تو يروبر تالهوت ساي مادة ساي بكر أشت që ajo vizit do të bëhet në ditën e gjumanë në gjennetet e Allahu Subhane, ditë në të cilë ne jemi sot. Do të qohën banor të gjennetit me të shpejt, për të shku ta vizitu Allahun e madh të barë, kjo të ala, kur qka të shohin një perde madhe për drite, e në të është kursia e Allahu të zogjen, ku në të është i madhe zogjen dhe gjelalu. Pasta jo ju vlazni do të ketë karike dhe mimbere, prej drite e karike edhe mimbere, prej erës të miskut, do të ulen banor të gjennetit. Pasta i Allahu të bareke o të ala, pas perdesve, do t'ju thot banorve të gjennetit, selamun alejkum, o ju banor të gjennetit. Të gjithë ata që ofshim ne vrejtire, do t'i themi Allahu të zëvëgjel, Allahumme, ente selam, o minke selam, të barek të ja dhe gjelali o li karam, o Allah, ti e selami, prej te je vjen selami, i lërsu e shof, ja rabbel alemin. Pasta i Allahu të barek e o të ala, do t'i thëret banor të gjennetit dhe do t'ju thot, ja ehlel gjenne, ejnë levine e ta'uni, felem jerouni, o ju banor të gjennetit, ku jenë ata që më kanë adhuruar edhe pse nuk më kanë pa, ku jenë ata që e bon kurbanin për Allahun edhe pse ne Allahun nuk e kimi pa, ku jenë ata që e falen bajrami sot për Allahun edhe pse Allahun nuk e kimi pa, ku jenë ata që erdhen në këtë gjuma sot pas një lodhje të madhe edhe pse Allahun nuk e kimi pa. Hadha jomul mezid, kjo është dita e shtimit, kjo është dita kur Allahu do t'i nderon njerëzit me shikimin në fytyrën e të madhit Allah te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, si do të jetë halli nëse ndonjëri prej nesh apo ne të gjithë na thuhet se do të jetë kryetari prej kryetarëve apo mbreti prej mbretërve apo presidenti prej presidentëve në fundin e javës në sheshin Skënderbej. Wallahi gjumi nuk do të nazen natën pe përmallimi për ta pat njëri të madh, atë artist apo atë këngëtar, atë futbolist apo të tjerët si ata, e si është malli dhe përmallimi i zemrës të besimtarit për takimin me Allahun e madh te bareke ve teala. Pastaj ju robër të Allahut, Allahu xhelle uala do t'i thot banorëve të xhennetit, ja ehlel xhenne, hel raditum, o ju banorë të xhennetit, a jeni të kënaqur? E ata do t'i thonë, ja rab, e si nuk jemi të kënaqur? E kur na i lajë në trashëgimi tokën e xhennetit, atëherë ato do t'i thonë, ja rab, po ti ai i kënaqur me ne? E Allahu azza wa jall do t'i thotë, o ju banorë të xhennetit, po të mos isha i kënaqur me ju, unë nuk vaksha po halal tokën e xhennetit. Pastaj ata Allahu xhelle wa ala do t'i thotë, o ju banorë të xhennetit, a dëshironi ma? A dëshironi ma shumë se kjo që vakum dhanë? Ata të gjithë do thonë dhe qofshim ne prej tyre, Allahume, erina wajhek, o Allah, na i munso që ta shohim fityrën tënde, ja Rabbi, na i munso ta shohim fityrën tënde. Atëherë, Allahu te bareke ve teala do t'i urdhëron melekët që ta ngrenë pelten edhe hijabi, dhe wallahi nuk kanë pa banor të xhenetit diçka më të bukur se shikimi në fytyrën e Allahut të madh të bareke ve teala. Wallahi gjithë kjo bukuri që e shohim në qiellin e tonë nuk është asgjë kaq e bukurisë sa ti të bareke ve teala. Fama u'tiya li ahli al-jannati ata'an a'zama min dhalik, dhe nuk ju është dhënë banorëve të xhenetit diçka më të madhe se ajo, shikimi në fytyrën e Allahut subhanahu ve teala. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e në qoftë se Allahu nuk do të vapërfërson të shikimin, do të kishin vdek të gjithë nga shikimi në fytyrën e Allahu subhane. O ju lazni, o ju të cilët e shpresoni gjennetin e Allahu të zëvëgje, dijeni se pas nesh, pas e dunjaje ka një takime të madhin Allah të bareke vë teala. Pas e Allahu të bareke vë teala do të atret në njëri për nesh, dhe do t'ja përkujton mëkate dhe gjuna që i ka bënë këtë dunja, deri sa i të mendon se do shkatrohet. Allahu thot, shko, se una i cili të fsheha mëkate në dunja ti kanë falë sot në këtë ditë të madhe. E lusë Allahun a zëvëgje loj vlazni, që të ne mundëson që të jemi ne për atyre grupeve të njerëzve, e që të shkojnë të vizitojnë Allahun e madhe a zëvëgje. E lusë Allahun të bare kjo vëtë ala, më zbohen shkak vepra dhe mëkate tona, e që të pengohem nga shikimi në fitirën e Allahu subhanu vë të ala. Për asi se vëllahi nuk ka dënim më të madhë për banor të gjehnemit, se sasën e shohin Allahun a zëvëgje mesi. Wallahi edhe zjarri i cili do t'i djegën banor të gjehnemit nuk është asgjë
ka shenë mos shikimin në fityrën e të mallit Allah te bareke o teala. Wallahi o ti robi Allahu, a nuk të ka marr malli për Allahun azza wa jall, a i cili ti dha këtë shikim? A nuk të ka marr malli për Allahun subhane, a i cili ta dha digjimin, a i cili ta dha nuhatjen, a i cili ta dha të folurit, a i cili kujdes për ty kur ishe në barkun e nanës, la ilaha illallah, a i cili kujdes për ne e kur dolëm pas në jetën e kësaj dunjaje, a i cili kujdeset për ne natën edhe ditën, a i cili na ushqen te bareke o teala dhe lishon shiu për qillit, a nuk përmallohemi për Allahun subhane? Mirë po dijeni wallahi se shkaku kryesor i hires në xhennetet e Allahut është shahadeti la ilaha illallah, se nuk ka kush që meriton të adhurohet pos Allahut azza wa jall. Wallahi nuk adhurojnë as filmat, serialet, as futballin, as punën, as qësend kashi Allahu të madh te bareke ve teala. Për shkaqeve kryesore të hires në xhennetet e Allahut subhane dhe shikimin në fytyrën e tij o robër të Allahut është falja e namazit. Ajo është çelësi i xhennetit të Allahut subhane. Nuk ja bën halal Allahu xhella wala xhennetin atë njeriu i cili bëhet mendje madh kashi urdhave të Allahut te bareke ve teala. O ju robër të Allahut, elus Allahun azza ve xhel që të na falë dhe të na mëshiron të gjithëve, edhe na i pranon këto lutje dhe këto ibadete.